Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbona. Sot për ju do të përgatis një recetë turshi parmigiani të zi, të mbushur me specat kuj, speca jashtëm, majdanoz dhe hudhër. Siç e dim, tani po afron edhe periudha e vjeshtës dhe gjatë kësaj periudhe më shumë do të përkujdesemi të gatojmë receta reçel, turshi të ndryshme, sepse do të mendojmë për stinën e dimrit. Tani kanë kohën fiks, prandaj do ta shfrytëzojmë në maksimum. Për përgatitjen e kësaj recete kam marrë 1 kg 600 g parmezan të zi, 400 g spec të kuq, 400 g spec jeshil, një durs të madhe majdanoz, 10 thelbi hudhëre, 1 litër uthull, 200 ml vaj dhe 1 lugë e gjys krip, lugë gjelle. E kemi larë mirë, kemi hequr mbishtin. Tani do ta çojmë në këtë mënyrë, sikur e bëjmë gjellën për mbushje, pra. E njëjta procedurë, hapet me kujdes në mënyrë që mos ta prishim formën. E heqim komplet zemrën e parmigianit të zi, sepse pjesën e parmigianit të zi së bashku me specin e jeshil dhe specin e kuq dhe majdanozën do të bëhet mbushje për parmigianin e zi. Do të shërbejnë si mbushje, pra. Ja, në këtë mënyrë e bëjmë pastrimin. Kështu veprojmë për të gjithë. Pra, si që shikoni, në këtë mënyrë do t'i bëni edhe ju. T'ja heqni komplet pjesën e zemrës, do t'i vendosni këtu. Pra, kemi vendosur një tenxhere në zjarr, hedhim uthullën, ku do të bëjmë marinimin e parmigianëve. Pra, nuk do hedhim ujë fare, do t'i bëjmë vetëm me uthull dhe me vaj. Sasia vaj që përdorim për marinim nuk ka problem fare. Parmigiani i zi do shumë vaj. Prandaj nëse e hedhni edhe më tepër, asnjë gjë nuk i bëni. Këtu do të hedhim një gjys lugë e krip, sepse tham do të hedhim një lugë e gjys komplet. Pjesën tjetër të kripës do ta hedhim tek masa që do ta mbushim. Pra, këto do ta hedhim në mënyrë që ta thithim parmigiani i zi. Tani do vazhdojmë të bëjmë pjesën që do të mbushim parmigianat. Pra, me zemrat e parmigianit zi që kemi hequr, do të mundohemi ta grim sa më të imtë. Edhe specat do t'i grim shumë imtë, pra. Do t'i dajmë kështu në rripa të hollë, sa t'jetë e mundur, duke i ruajtur gishtat. Pasi kemi bërë në rripa të hollë, do t'i grim shumë imtë, pra thamë. E kemi grirë imët në kubik të vegjël, si që shikoni. Tani do të bëjmë hedhjen e kripës, sepse thamë një lugë krip, pra. Në mënyrë që të fillojnë marinimi i tyre, se këtu do t'i grim edhe specat. Por në fillim i grim këto, i përzim, në mënyrë që kripa të vazhdojnë dhe të bëjnë marinimin. Sepse është mirë të jenë të marinuara, se ulen si volum dhe kur t'i mbushim parmigianat mos duket masë e madhe, pra po t'jetë masa fikse. Kjo është arsyeja që i marinojmë. Tani do vazhdojmë me pjesën ku e lam, pra në momentin që valon uthulla me vaj, do fillojmë dhe të bëjmë marinimin e parmigianave, po do t'i hedhim një dhe nga një. Dhe do t'i lëmë derisa të shikojmë që kanë ndryshuar ngjyrën dhe janë zbutur, pra. Në momentin që valon, do t'i heqni sepse janë bërë gati. Shikoni se edhe parmigiani ka ndryshuar ngjyrën, nuk e ka me ngjyrën e bukur, por është zbehur si ngjyrë. Në këtë moment do t'i heqni me kujdes. Do ta kulloni. Mos ta merrni me vite dhe do t'i vendosni tek një enë, sepse këta do ftohen. Do të heqni avash avash. Kështu veprojmë edhe për pjesën tjetër të parmigianave, pra. Vendosim prap tek tenxhera që valon dhe i shikoni kur i hedhin parmigianat ndalon voala. Pra ata thash në momentin që do të valoj, do t'i rrotulloni në anën tjetër dhe do t'i lëni për pak sekonda. Ja, pra, pasi kemi marinuar parmigianin, tani e mbaruam, do ta vendosim
dhe do ta lëm të ftohet. Sepse në kohën kur të bëjmë mbushin do të jenë të ftohtë. Njëkohësisht edhe lëngun e lëm të ftohet sepse këtë lëngun do ta hedhim tek vazat ku do t'i mbushim. Tani do vazhdojmë të bëjmë mbushin pra. Filloj me spicën e kuq në fillim. Tham edhe spicën do ta ngrim në kubik. Karakteristike e kësaj mbushje është mbushja e imet që del tek patligjani edhe me plot shije. Ja pra kemi ngrirë edhe specën e kuq. E bëjmë një përzierje së bashku me zemrat e patligjanit të zi në mënyrë që të marinohen dhe në kohën që t'i marrojmë komplet të jenë të marinuara mirë, pra prandaj e trazojmë. Dhe kështu vazhdojmë me specën jeshil, pra edhe specën jeshil e presim në kubik të vegjël si specën e kuq. Do të kemi parasysh gjithmonë t'ja heqim pjesën e këtyre bërthomave. Ja pra, mbaron punë edhe me specën jeshil. Tani do ngrim majdanozin. I trazojmë siç tham. Në mënyrë që të bëhet marinimi i mirë dhe të ulën si volum. Tani do ta ngrim edhe majdanozin, pra tham do të marrim një sasi të madhe majdanozi sepse i shkon shumë kësaj recite. Nuk ka nevojë që të grihet edhe shumë mint, por edhe jo shumë trashje. Pra, është një turshi që bëhet pa ujë fare, vetëm me lëngun që kanë lëshuar specat e kuq jeshil, majdanozi së bashku me pjesën e zemrës së patligjanit zi. Pra është një mbushje shumë e mirë. Tani kemi çdo gjë gati, vazat i kemi bërë gati, patligjanat, mbushin edhe hudhrën. Do ta vendosim nga një thelbi hudhra, do ta ndarmë në mes, nuk do ta ngrim, do të ta vendosim në çdo patligjan të zi. Dhe vazhdojmë punën. Patligjanët e zi janë ftohur pra. Dhe do ta ndajmë hudhrën në mes, një thelbi hudhre, e ndarë në 2 gjysma. Do ta mbyllim mirë. Ja pra. Ky është edhe patligjani i zi i mbushur. Dhe vendosim tek vazoja. Mënyra se si do ta vendosim nuk prish punë fare, mund ta vendosim edhe të shtrirë. Varet nga vazoja, por komplet e njëjta procedurë është për gjithë. Pra një thelbi hudhre i ndarë në 2 gjysma, pra mbushja do të bëhet e plotë. Nuk do t'i mbushim pak, pra do t'i mbushim mirë. Pra si që shikoni, i kemi rreshtuar në mënyrë perfekte tek vazat dhe pjesa e mbushjes që na ka ngel, ja rekomandoj ta hedhni nga sipër, pra. Nuk do ta hedhni poshtë fare. Edhe vazës tjetër. Pra, edhe lëngut që kanë lëshuar primet, do të hedhni avash avash, vetëm farat e specit që kanë ngel nuk do t'i hedhni. Tani do ta hedhim lëngun që marinum patligjanat, pra.
Ja, shikoni, fix. I ka dalë edhe lëngu. Dhe ja u rekomandoj që nga sipër t'i hedhë edhe nga një lugë vaj ulliri. Në mënyrë që kjo pjesa sipër me ta ketë ndyrën e mirë, si që ka dhe parmigiani. Gjithmonë vaj ulliri. Së është një turshi, ose mund t'a quajmë edhe sallatë dimore, që i shkon shumë vaj ullirit. Tani vjen momenti shumë i veçantë. Pra momenti që do të bëjmë mbylljen hermetike, se në qoftë se vazot nuk mbyllen hermetikisht, sallata jonë prishet. Dhe në qoftë se shikoni që kapaku nuk mbyllet mirë, dhe ja rekomandoj që kapak t'i blini vit për vit, se blihen veçantë, vazot mund t'i runi, do ta bëni patjetër në banjamarin. Kjo është receta që përgatita sot. Besoj se ja u treguva mirë dhe shumë thjesht mënyrën e përgatitjes. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe ta gatuni edhe ju. Faleminderit që më ndoqët dhe si gjithmonë mos harroni të bëni subscribe te kanali im dhe të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Faleminderit shumë dhe shihemi së shpejti në videon e radhës. Kalofshi një ditë plot gëzim sot.